e nesër një në ora 7 i kushtohet librit. Është gazetari Arjan Gaxheri, a i cili sjell profilin e një shkrimtari të ri, shumë premtues, të quajtur Fejz Demiri. Kush është ky 21 vjeçar i cili ka bërë disa libra të shkruar? Prej nga vjen dhe cilat janë krijimet e tij e mësoni nesër. Ndërsa, si që të ejte, është gazetaria Gonxhe Gërgjaliu, ajo e cilja na sjell rubrikën Liber. Kësaj here, atë ishtë zonjës së parë të SBA-ve Michelle Obama, Becoming. Se çka sjell kjo zonjë e madhe në shkrimit e saj, e kuptojmë nesër. Këto nuk janë të gjitha. Ora 7, ju uron një ditë të mbarë.